Përshëndetje për krejt mes të komtarës shqiptare. Jeni me mua Dritën edhe Tasht. Jena vish mbrak në kanë metë dhe pak dit edhe kena lojnë e porë me Italinë në Dortmund. Për krejt ata që nuk i kanë mundësit, s'kanë mujtë me marë bilet, shkoku interesimit madhë. Për me shku me këshu lojnë të stadione, kena ardhë me vizitu një vend ku kini me posë ma mirë së në stadion. Jena këtu në Midpoint, të rezidencë Dugagjini, edhe hajdi me mu e këqyrëm se të qysh kini me mujtë me përcjellë në deshjen, si zotni, me ardhë, me hongër, me pi, me festu gjëtë qysh, se kena me fitu, qëtu është një brej televizorav, ku kini me ullë me po, e i kene edhe plët mundësi tjera, plët televizorat tjerë, me madhësi prej 100 inch, kështu që si më konë ranin e fundit në tribin, si më konë që të njëjtë e kene. Të e kena Lullin, menagjerën e Midpointit, për shëndetje Lulli. Aje që shje? Aje mirë? Hajde vazhdojmë ullëm. Që shke kalu? Mirë shumë. Me emocione, komtarja? Shalla përfitoj. Shalla përfitoj. Perfekt veni, të shojmë si stadion, zonë, sot dush, apo nga tregom pak për kejtë organizimin, qa ka më ndurë të Midpoint Evropian, për ndryshë Midpoint jo është atë sponsorja Euroduelit, i cili për 30 vit kena mi përfil bashkëra në Kreta. Po, jemi mundu për në safirë në bodi shka ma special, në vendosë në televizionat të mbaj, që se cili mundi komod në restoran, me shiru atmosferën, edhe më knojtë bashkë, me festu bashkë. Me festu gjëtë qyqë, se na kena me fitu, kështë që na pithire njerës më ardhë të me festu, jo më ardhë me këtë loja. Prejtë në safirë me festu bashkë. Apo nga të regën e kena dhe një befasi se këtu të kjo flajere, po të të festo dhe përfito në Midpoint. Apo nga të regën qka kena me përfitu, qka kena me përfitu, krejt ata që vinë, krejt maratonitë të mbove. Dorkën se drejtë në Midpoint. E ka Dorkën, që lojën tjetër, tani vjenë... Lojën tjetër vjenë anë... Vjenë anë drejtën edhe që lojën. Apo nga të regon pak që ka më ndodhë, të kena me posë flamura, kena me... Kena me posë flamura, kena me posë televizion e gjigantë, shumë të majë, që në mujtë në bunja të sve, sa më të ngrëtë, kena me ndodhë për stofën, në fund të shumë, rekuizitat kontorës... I kena kitë në të kuqe, kam në vizetru në gjyra kuqe. E dhe shpesoj si në fond dhe festu krejta. Në fond dhe cysh, nga besoj në fuqeshën, qëtu që ljojën e vare kena atë qëtunën, me Italin, qëtu që po e nisën pej qëtunës, a? Po. Pej qëtunës, jo. Po, në të prantën me hapi me kampionatit, tani shtunën e kena dita jone shtunën. E dillën e kena Bajrami, a kena me vunaj se mërë Bajram, kena luj tjera, a kena me vunaj? Dillën nuk përse që kena vunaj. E kena Bajrami, kështu që kena me metë pa pasur Bajrami, pa e fol Bajrami, se kena me metë në festukë, kena me metë pa Bajrami. Pasojmë që kena me e dhe me gjatë të festukë këtë orë në Shqipëris. A përna të regon pak që ka kena mi ufru në këtu njerëzve, ka në mujtë marë me ongër, me pi, me qyrë. Kemi edhe oferta, kemi edhe shimpi menys, i kemi krejt, kemi edhe oferta, kemi nga më duke po me gjirë, me gjersa, me posë omo, edhe në safir që vinë më knoqë, ta më posë dhe... Me i shtu pak edhe futbol. Edhe futbol. Stofin e kina në ndresat të që? Stofi është në ndresa, na përbëgjese dhe stofin në posë ndresa, pet komplet, që fillu prej me... Pej te, te një atë kuqë, ma të kuqë. Ma të kuqë. Ma të kuqë. Hajde të regona pak që është të shekëmtore. Apo ki emocionë, unë e për vejnë të mendës jëmë të pritë me pohëllojnë e po. Ja, dhe unë e gjithashtu, po mendoj që kena me po sukses. Qëta shënë këmtore është një... E ka marrë një vrugë, në qysh, edhe me ndrimi e trenerit edhe e kena po shumë mirë. E kena edhe përshonë këmëtarën, kena thuj se pej se cilë qytetë të shqiptarisë, e kena ka një përfaqësës, kena Vujanovës, kena Gjilan, kena Pej, kena Prishtinë, kena Tiranë, edhe këtu i presën pej këtë qytetë. Për t'i fëzë që kena me të të, jena një farë mini këmëtore. Hajde pa, që shpiftojna? Pse piftojna njërës këtë? Po e nga mundu me pasë më mirë. Tëne, kemi organizuar, kemi punë një atmosferë të epët mirë. Edhe kemi më knojsh me muzikë, me pije, me fest, me këtë në këtë. Edhe ambienti ma, si në stadion, si në signalit du në parë. Tu kena mi posë edhe 3-4 televizionat. 4 televizionat, që me mujtë me...
me pas hapsir pej të cilës pjesë të pjesë, të shohim atë të pjesë këto dhe gjithë shka ka më po në regull. Ka më po në kejtë të cilës në flamura. Kejtë në flamura, kështu që edhe jo kështu që e kene njët me ordë, në drejsa të të që me vete. Me festu krej bashkë. Me festu krej bashkë, telefonat, me gjepa, mësë me në rrasë, këra me këci, këra me këmu, të anë e më në ufina i par telefoni. Jollë në të përshëndesim, edhe të falenderojmë shumë. Jenit njësë ordon. Gjëtë qysh. Edhe... Në poshtë kanë zhitë, edhe me festu krej bashkë. Iftojmë edhe njerë krejt me ordë, edhe me lujtë e vërë dueli. E shkruni rezultatin që me nëni, edhe më një me ordë në ongër. Rezultatin e sak, edhe vini anë një dorë, shumë një restorantin Midpoint. Si zot Nik, Midpoint. Jenit një sordu. Edhe mit takohëm, edhe mit mishë, kështë që gjithë shka me mit takimi komtarës, na ju përshëndesëm edhe shpresojnë të tora. Jenit një sordu.